Prej 4 ditësh Ora News po publikon përgjimet e antimafias italiane, ku përveç politikanëve dhe biznesmenëve italian përmenden edhe lidhjet e tyre me politikanë këtu në Shqipëri. Kolegja Alba Kepi e ka ndjekur prej ditësh këtë çështje, na përcjell tani më tepër Holci. Alba, të përshëndes, së pari dua të të pyes deri ku kanë arritur hetimet e palës italiane, sepse duket se kjo është një çështje që do të vazhdojë gjatë. Me të të drejton, bas të këtyre hetimeve janë pikërisht ato dëshmin që kanë dhënë një numër i konsiderueshëm dhe të rëndësishëm personash që janë bashkëpunëtor me drejtësinë, dikur mafioz, apo që kanë vendosur të rrëfehen. Dhe këto rrëfime i përkasin vitit 2019, edhe pse hetimet e antimafias italiane kishin nisur që shërët qysh në vitin 2017. Përgjimet në fakt shkojnë më deri në vitin 2018, për sa i përket pjesës së Shqipërisë, për faktin se bashkëpunimi për investimet në Shqipëri mes këtyre personal, këtyre eksponentëve të mafias kalabreze dhe elementeve të tyre në Shqipëri prishet në mes të vitit 2018. Prishet për një mosmarrëveshje ekonomike që ata kanë, duke bërë që personi që ka hedhur shumën e parave për të investuar në Shqipëri të dalë me humbje, dhe këtu investimi i mbetet ortakut të tij shqiptar. Pa dyshim, siç e thënë ti, është një dosje e cila sapo ka zbardhur në skem të rëndësishme të riciklimit, të pastrimit të parave, të autoriciklimit të parave të mafias, jo vetëm në territorin italian, por dhe jashtë kufirit. Është zgjedhur Shqipëria pikërisht për ato çka prokurorët e antimafias italiane në intervistat paraprake që kemi bërë me redaksinë e Orës, kanë pohuar gjithmonë se investojnë dhe kryen afera biznesi pikërisht në ato vende ku ata mendojnë se drejtësia apo institucionet e kontrollit nuk janë të fuqishme. Pra, ku ka një kaos, ku ka një korrupsion, ku ka një mungesë kontrolli. Alba, të çfarë kalibri janë këta biznesmen? Ata janë, a janë ata biznesmen të një niveli shumë të lartë që posedojnë kapitale shumë të larta dhe që do duhet t'i përfshin edhe financime nga ana e mafias për t'i pastruar në Shqipëri, apo janë biznesmen të cilët nuk janë të ndonjë kalibri të lartë? Të paktën nga sa ke mundur ta shqyrtosh dosjen e antimafias italiane, çfarë ke mundur të kuptosh? Kam kuptuar se janë dy kanale mjaft të rëndësishme. Nga njëra anë kemi se personazhi kryesor i kësaj ngjarje është Antonio Gallo, apo princi siç e thrisin ata, që përdore si gjoli dhe që mbliste të gjitha financojë pra nga këto ndrinat kalabreze, të klanet mafioze të Ndranghetas në territorin kalabrez, kryesisht në Catanzaro, dhe këto investime përmes duarve të tij kalonin për të investuar parë në kompani brenda territorit italian dhe në Shqipëri në këtë rast. Çfarë ndodhte? Ndodhte se Antonio Gallo pikërisht në prill të 2017-s zgjidhet nga Tommaso Brutto, i cili është një politikan, një këshilltar në komunën e Catanzaros, i cili në bisedë me Alessandro D'Ercole, që është financier, funksionar i Guardia Financës të Catanzaros në ato kohë, pra në 2017, bien dakord pra për të investuar në Shqipëri. Pse zgjedhin pikërisht të datë? Takimi i parë për të investuar në Shqipëri është zhvilluar në datë 14 prill 2017, pra mes këtyre dy personazheve, Tommaso Brutto, politikan i lidhur me klanet mafioze, dhe Ercole D'Alessandro, i cili është financier në atë kohë, dhe personazhi kyç për aferën korruptive në Shqipëri. Zgjedhin datën 14 prill 2017 pikërisht se 3 ditë më parë. Në 11 prill 2017, antimafia ka zhvilluar një operacion mjaft të rëndësishëm në territorin e tyre. I ka shkaktuar një dëm të madh ekonomik, pasi ka zbardhur një skemë korruptive për një kompani e cila merrte tendera publik dhe investonte në privat, duke dëmtuar pra dhe mjaft të kompani në tyre që ishin në zotërin pra të klanë mafioze. Kjo pikërisht ishte shtysa që ata vendosën që të zjerohen
Në një teritor jashtë Italisë, dhe zgjodhën pikërisht Shqipëri, dhe dyqanin që ka hapur Antonio Gallo, si thuhet edhe në bisedat e tyre, është vetëm hapi i parë për të zgjeruar motel. Zgjodhën e figurën e Ercole d'Alessandro, i cili, sepse ai, për të qenë pika e referimit në Shqipëri, sepse ai ishte, si thuash, vetë ofruar, pasi shpesh thoshte se kam 15 vite që shkoj e vi në Shqipëri, shprehe se kishte njohje të fuqishme me politikën shqiptare, me funksionar politik, kishte njohje me institucionet shqiptare dhe mjafton që të hidhesh i bara dhe ishte gati të siguron të këto gjëra. Dhe në këtë moment, këto të dy, pas takimit, vendosin që personajin që mund të ishte për shkak të aftësisë së tij, që mund të ndihmonte pra për këtë shtrirje jashtë kufirit italian, ishte pikërisht Antonio Gallo. Pasi ishte një person, edhe pse kishte një kalibër kriminal mbas shpine, ishte mjaft, kishte disa hetime ndaj tij, pra të hapura, zgjidhe pikërisht për lidhjet që ai kishte me klanet mafioze, për likuiditetin e parave që do të hidhnin, dhe për aftësinë e tij për të raportuar me njerëzit. Alba, ka të dhëna në këtë dosje për takime konkrete me përfaqësues të politikës shqiptare, apo janë vetëm zotime të këtyre biznesmenve dhe zyrtarëve italian tashmë nën hetim për njohje dhe lidhje në politikën shqiptare për të siguruar kontrata dhe licenca? Pyetje mjaft e mirë, pasi edhe unë e kam bërë shumë herë gjatë thuash të analizës së gjithë këtij operacioni. Në dokumentet antimafias, Ercole d'Alessandro, financier italian, shfaqet si një person që flet shumë. Madje mjaft personazhet që janë përfshirë në këtë ngjarje, pra siç është politikani Bruto me djalin e tij Saverio apo vetë Antonio Gallo, shpesh e nënvizojnë këtë mënyrën e tij për të lavdruar, pra për të thonë se ai njeh gjithçka. Në këtë dosje nuk është dokumentuar takimet nuk janë të dokumentuar përgjimet, takimet me eksponentë të lartë të institucionet politikës shqiptare, edhe pse ka shumë në përgjime Ercole d'Alessandro dhe Antonio Gallo, shprehen që të cilë përstojnë shpesh në Shqipëri, janë përfuat se shumë herë në Shqipëri, thonë se kanë pasur takime, kanë zhvilluar takime, që nga kryetari i bashkisë të Tiranës, deri me ministra, kanë premtimet, kanë një grup si përmarrëse që italian, të cilët janë gati për të hedhur investimet të tyre në Tiranë, dhe aludoj pikërisht atë çka është, mendoj, sektori strategjik i qytetit, që janë investimet në ndërtim, duke shfrytzuar atë çka ata nënvizojnë se në vitin 2017 nuk kishte para për të ndërtuar, kishte leje, por nuk kishte para. Atëherë ata duan donin të shfrytëzonin këtë moment për të hedhur likuiditetin e tyre dhe për të bërë ato afera që RTVOR-a i ka shpëndar, pra ato kotat me 20% për çdo leje apo me 5% për çdo biznes që ato të hapnin për llogaritë europarlamentarit. Por sa i përket të them edhe një herë pyetjes më parë, nëse do të shtalash për gjys, më thënë nëse ka elementë të rëndësishëm në këtë dosje, në këtë hetim. Mund të them se ka mjaftu, pasi për sa i përket politikës italiane, ka emra që nga europarlamentari, por edhe një personazh mjaft i rëndësishëm i politikës aktuale, të atërshme dhe të sotshme italiane, që ndodhë edhe të vardhe në vijim, dikur ka qenë antari i Këshillit të Çështjeve të Jashtme të Parlamentit Italian, i cili në këtë dosje verifikohet se apo aludohet se ka biznese të hapura në Shqipëri dhe që premton këtyre praktik grupit si përmarrësve të lidhur me Ndrangheta, i premton se nëse keni probleme, pra keni nevojë për të investuar në Shqipëri, pra për të bërë diçka në Shqipëri, po ju ndihmoj unë. Por gjithmonë këto aludime janë gjithmonë përmes fjalëve të Ercole d'Alessandro, që është financieri. Pra dhe duke kujtuar se duke qenë një financier, fjala e tij ishte mjaft e besueshme, duke qenë se ishte një personazh i cili hynte dilte në Shqipëri, udhtonte edhe për çështje pune, pasi shumë herë në biseda ai thotë se do të nisej drejt Shqipërisë me një biletë të bërë nga ministria, do të thotë që ai po nisej në Shqipëri për punë.
Duke qenë se nisem në Shqipëri për punë, është padyshim e mendueshme që ai do të takohej dhe me funksionar publik të institucioneve përkatëse, apo homolog, apo personalitetet të institucioneve shqiptare që më të cilën e liste puna. E qartë. Alba, deri tani autoritetet shqiptare kanë thënë se do të kontaktojnë me palën italiane, do të marrin informacion se çfarë materiale shka për Shqipërinë dhe mëtej do të vendosin se do të fillojnë apo jo një procedim ndryshe nga ç'është vepruar për rastin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, që është një rast i ngjashëm. Si zhvillohet bashkëpunimi midis autoriteteve? Sa të gatshme janë autoritetet italiane, strukturat e antimafias, për ta lënë një pjesë të hetimit në duart të palës shqiptare? Mendoj se zhvillohet përmes pikës së referimit që antimafia italiane ka në Shqipëri, pasi kanë krijuar strukturën e tyre për që një ulje mes hetimeve mes Shqipërisë dhe Italisë. Mendoj se është mjaft e rëndësishme mënyra si ata do të punojnë. Në intervista paraprake që kanë bërë me mjaft prokurator të antimafias të prokuror të antimafias italiane, kanë vizuar faktin se nuk kanë shumë besim të Shqipëria, pikërisht për nivelin lartë të korupcionit dhe mbi gjitha për mungesën e digitalizimit të çdo të dhëne, të çdo personi, të çdo eksponenti, çdo krimineli, pasi një lloj digitalizimi tillë në një qark të mbyllur të strukturave të hetimore do të ndihmoj lidhjet apo hetimet me njëri tjetrin. Mendoj, ndoshta jam dhe bindur se nuk është ky hetim, nuk është kjo dosje. Mendoj se shkon më tej, mendoj se padyshim do të ketë ka dokumente top secret të antimafisë italiane, të cilat padyshim shtrin hetimet dhe në Shqipëri, edhe pse mikrospiet e përgjimeve të kryera në mes këtyre personazheve të kësaj ngjarje janë kryer në Shqipëri. Madje në dosje është evidentuar se si janë përdorur mikrospije në mënyrë që mos të mikrospije speciale ambientale, nuk janë biseda telefonike, nuk janë ka dhe biseda telefonike, por shumica janë dhe ambientale, pas do të thotë që antimafia, pra apo hetuesit, apo si thua shpolitë italianë, në, ja kanë mundur të deportojnë dhe të futen në ato vëndet që frekuentonin të personajin në Shqipëri, që ke lokali, që ke tyqani, biznesi i galos, apo në ato vende që ishin tipike ku ata takoheshin. Ka dokumente të kjo dosje që bashkëmbledhur dhe me fotografi që kanë dokumentuar takimet e tyre, kanë bërë një analizë të thellë dhe të profileve Facebook të personazheve shqiptar të lidhur me këtë ngjarje. Mendoj se më duket e çuditshme që autoritetet shqiptare pohojnë se nuk kanë asgjë. Pasi nëse ka një strukturë lidhse me setuesve shqiptar dhe italian, padyshim që ata janë të informuar me çka ka ndodhur. Mendoj se është evonuar një dalje publike, një prononcim i së pari që nga kreu i qeverisë shqiptare. Pasi mendoj se është një gjarje rëndë, pasi edhe pse janë përgjimë në mafiozësh, të vijet në dyshim apo shitblerja e si të thuash, e sektorëve strategjik të Shqipërisë, si që janë toka, si që janë ndërtimet të paleje, si që janë investimet në rrugë, investimet në ato që ka janë materialet më të rëndësishme që përdojnë sektorën ndërtimit, si që janë qimento, si që janë materialet ndërtimit, apo në ato që janë simbolet e qytetit Tirana, si që është Pallati Kulturës. Mua më ka bërë mjaft përshtypje, më ka besoj se çdo shqiptari që e do vendin e tij, kur shikon që në këto në një nga këto përgjime është Pallati i Kulturës, shihet si një pres, si një mish për top për sipërmarrësit, për të shfrytzuar që të jetë një burim investimi, një burim fitimi për ata. E shohim Pallatin e Kulturës, i cili është në atë gjendje në vitin 2017-2018 që ishte i pa ristrukturuar dhe hedhin aludimin që do ishte mirë ta merrnim. Pra, pavarësisht se janë biseda mafiozësh, janë biseda mafiozësh të përgjuara nga antimafia. Dhe kjo nuk justifikon deklaratat që vijnë nga Shqipëria se nuk mund të vihet në dyshim integriteti i tyre kur diskutohet me mafiozët. Jo, nuk janë vihet në dyshim integriteti i tyre kur është një dosje hetimore, shumë veçare, e kryer nga antimafia, në dosje mbi 1500 faqe, që mendoj se ka 1500 faqe të tjera që janë në hetim, në shqyrti,
pasi çdo gjë do kohë të analizohet, të vlerësohet dhe verifikohen personazhet. Pasi unë kujtoj se në ndërsa marrë në pyetje këto bashkëpunëtorët e drejtësisë, të cilët flasin pra rrëfejnë para prokurorëve italian mbi ngjarjet, prokurorët italiani vënë përpara albume fotografish, pasi atë ata vetë nuk e kanë të qartë kush është Antonio Gallo, nuk e kanë të qartë kush janë personazhet kyç, dhe nëpërmjet albume fotografike bashkëpunëtorët e drejtësisë tregojnë, rrëfejnë emrat e secilave këtyre personazheve të përfshirë në këtë ngjarje. Pra, mendoj se politika shqiptare, qeveria shqiptare do të kishte një reagim më të fortë, pasi nuk janë përgjime mafiozësh, por janë përgjime të mafias italiane. Flasin mafiozët, por janë përgjime të antimafias italiane për të evidentuar një aferë, një skem korruptive, riciklimi, autoriciklimi, dhe kjo është shumë e rëndësishme, autoriciklimi parash, pasi hapeshin kompani për të ricikluar para, mbylleshin për të autoricikluar një njërë tjetër me një shumë që shkonte në 250 milion euro, kryer mes Italisë dhe Shqipërisë. Por qoftë 1 milion euro të ishin ricikluar në Shqipëri, mendoj se është një ngjarje mjaft e rëndë. Pra, në një operacion ku është dëshmuar me llogaritë bankare riciklimi i 250 milion eurove, me 200 bi 266 dialoge të përgjuara ambientale telefonike nga antimafia dhe mbi 388.000 lëvizje apo si thuash lëvizje në llogari bankare. Të gjitha këto janë të dhëna mjaft të rëndësishme që duhet të bëjë që të trembitet, të krijet puthi kotuçe shqiptare. Mendoj se është shumë e vonuar që kemi ka kaluar 4 ditë nga kjo ngjarje. Vetë një dalje publike për të thënë se dënojmë gjithçka që mund të jetë mbrapa kësaj dosje, dënojmë gjithçka që mund të kenë aluduar se në Shqipëri mund të shihet dhe pihet toka e Tiranës me një çmim kaq qesharak për të rishitur me një vlerë kaq të lartë për të përfituar personazhe të mafias. Mendoj se kjo ishte gjëja më e parë apo më e detyrueshme ndaj çdo shqiptari që i ka dhënë votën asaj qeverisë dhe çdo shqiptari të cilët drejtohet nga kjo qeveri. Dhe dlecova një deklarat në Facebook, një paçavure në Facebook, më vjen keq ta them, por e mbaj përgjegjësi plot të kryetarit të bashkisë të Tiranës, i cili e komentonte si një banalitet mes mafiozve. Jo, nuk është një banalitet mes mafiozve, është një person mjaft pranë teje, i cili garanton për ty se do t'u japi këtyre mafiozve leje për të ndërtuar gradacela kundrejt 20% që të shumës së tyre. Është një person mjaft pranë teje, i cili ju garanton këtyre mafiozve se në Tiranë mund të ndërtohet, mund të ngrihen, mjaft që të hidhen para, mjaft që të ketë likuiditet. E qartë, do të mbetemi në kontakt, Alba, në lidhje me çdo zhvillim tjetër për këtë dosje, kaq të rëndë të antimafias italiane, ku përfshihen si politikan italian, ashtu edhe ata shqiptarët. Faleminderit, punë të mbarë në vazhdim. Gjithashtu, mund të mbarë.